Ka nisur ndeshja e dytë, gjysmë-finale e kampionatit 5x5 Masters. Ekipi i Universitetit Luiz Garakuqi përballë atij të veteranëve të Vllaznisë. Osja autogol. Jahiçi ka dërguar topin në rrjetin e portës së tij. 1-0 nis në mënyrën më të mirë të mundshme ky takim për ekipin e veteranëve të Vllaznisë. Jahiçi ka shënuar autogol. Kujtojmë që pas përfundimit të dy fazëve, ekipi i Universitetit ka qenë në vendin e parë të renditjes, ekipi më i mirë, megjithatë të shohim se çfarë do të provojë sonte përballë veteranëve. Faul për ekipin e Universitetit. Bregu. Jahiçi. Topi pengohet, Mandi. Faul në dëm të tij. Dërën Kurti. Osja. Ja kanë marrë topin. Lumani. Belisha. Në cikël në sulmi për Vllaznin, veteran në Vllaznis përsëri Belisha. Ndërhyn Mandi. Suadlici. Po shkon tek portieri Dervishaj. Kurti do të pasoj për tek Lici, si ndërhyn portieri Qeseri. Mandi, Jahiçi. Lumani. Ka gjuetur për jashtë. Nuk nxitohet portieri Dervishaj. Belisha. Përsëri Belisha, Lici i zvoluar, e ka marrë topin. Gabon Kurti. Krejtësisht i lirë para portierit të Qeseri. Gabon gjuan jashtë. Ishte mundësi e mirë për të dyfishuar rezultatin. Lumani. Bregu. Ka ndërhyrë Belisha, e ka marrë topin për momentin, megjithatë është ekipi Universitetit me topin qarkullim. Jahiçi, Bregu nuk arrin të shënojë përballë Dervishajt që reagon mjaft mirë duke pritur topin. Lici. Belisha. Përsëri Dervishaj. Osja. Lici. Gjuan portieri Qeseri e ka nxjerrë jashtë vijës fundore.
Kurti. Dëvërtoni vetë dhe ka faul në dëm të tij. Goditet dënimi për veteranët e Vllaznisë. Osja, gjujtje e fort për jashtë. Gjujtje shumë e bukur e Osjes. Jahiqi, protagonisti ati autogolit që në minutën e parë të ndeshjes që ka kaluar në avantazh veteranët e Vllaznisë. Lici, Osja, Kurti dhe ka shënuar. Ka shënuar Kurti 2-0. 2-0, aksion mjaft i bukur dhe Valmir Kurti dy fishon shifrat për veteranët e Vllaznisë. Juan Mandi, topi devion nga Belisha, jashtë vijes Ansore. Vedi. Tashmë në lojë është Doçi për veteranët e Vllaznisë. Dervishaj, Lici, mjaft mirë, ka ikur dy lojtarë, por në fund e ka humbur topin Lumani. Gjithnjë Lumani, Gjuan jashtë, mundësi e mirë për shënuar ekipi i Universitetit Luiz Gurakuqi. Osja. Doçi. Nuk nxitohet, topi kthehet prapa për tek portieri Dervishaj. Doçi gabon në pasim. Jahiqi. Mandi. Topi kalon gjithë pasqyrën e zonës, nuk devijohet nga askush. Tenton golin nga portën të Dervishaj, nuk ja del. Ka shënuar her pas herët Elis Dervishaj në këtë mënyrë. Erjon Mandi. Rezultati 2-0 për ekipin e Universitetit Luiz Gurakuqi, ekipin e veteranëve të Vllaznisë ndaj atij të Universitetit Luiz Gurakuqi. Belisha, në sulm i veteranëve shkodran. Lici provoi të godas pa sukses. Në lojë tashmë është Gjahysa për Doçin. Një tjetër veteran ekipi shkodran. Largohet edhe Lici për Kurtin. Gjahysa. Belisha. Nuk arrin Gjahysa të zotoj topin. Lumani. Mandi. Topi për Jahiqin nuk e ka zotruar kundërsulmi veteranëve kuqe blu. Osja. Topi për Gjahysën, por nuk mrin tek ai jashtë. Gjahysa. Ka gjuajtur, por mbi travers. Mbi travers, mundësi për 3 fishuar shifrat veteranët e Vllaznisë. Gjithsesi jemi në shifra 2-0 në pjesën e parë të kësaj ndeshje gjysmëfinale. Kujtojmë që në gjysmëfinalen tjetër ekipi i shoqatës rajonale ka fituar vetëm përmes penaltive ndaj atij të Spitalit Rajonal. Loja rregut
5-5, shtesa 6-6 dhe me penalti 4-3 kanë fituar ekipi i shoqatës Renal Futbolli Shkodër. Lumani ka gjotur dhe ka shënuar. Ka shënuar Lumani 2-1. Ngushtohen shifrat. Rihapet ndeshja. 2-1. Dervishaj. Belisha. Duhetje fort për jashtë, mbi travers. Autogoli Jahiqit dhe Kurtit për veteranët dhe i Lumanit për Universitetin. Provon Bregu jashtë. Topi është devijuar nga portieri Dervishaj. Ne kemi korne. Bregu provon të godas, nuk ja del. Osja. Kurti, topi për Xhahysën, por i ka dalë portieri Qeseri, ka zotruar topin më shpejt për sëri Bregu. Jahiqi kontrollon gjithçka Dervishaj. Kurti përsëri Kurti ka pritur Qeseri kundër sulmi Universitetit. Mandi Jahiqi ka dalë portieri Dervishaj dhe ka prekur topin me dorë jashtë zonës. Kartoni verdh për Dervishaj. E ka prekur topin me dorë jashtë zonës. Mandi pran topit. Lumani dhe Barazon. Barazon, Lumani 2-2. Gjithçka barabart. Gjithçka barabart. Zamir Lumani autori të 2 gola për ekipin e Universitetit Luiz Gurakuqi. Duket se do të jetë edhe kjo një sfidë shumë interesante, 2-2. Autogoli Jahiqit dhe një Kurtit për veteranët e Vllaznis dhe 2 golat e Lumanit për Universitetin kanë bërë që rezultati jetë 2-2. Gabon Dervishaj. Dhe Mandi tenton portën, por jashtë. Ishte mundësi e mirë për të kaluar në avantazh ekipi i Universitetit. Riverancore për veteranët e Vllaznis. Lici. Është Lici me topin në zotërim. Xhahysa ka faull ndaj tij.
Doçi. Dytë Dervishat. Gjahyca. Doçi. Osja. Largo topi nga Lomani. Gjahyca. Super gol! Super gol Edmond Doçi. 3-2. Super gol Edmond Doçi. Rikthen në avantazh veteranët e Vllaznisë. Një gol i bukur, gjyetje me të majtën dhe topi që përfundon në 3 këndësh. 3-2 për veteranët e Vllaznisë. Thash që do të ketë emocione edhe kjo ndeshje, dhe kështu duket. Kemi karton të kuq për Dervishajn. Për 2 të verdha do të qëndroj 5 minuta jashtë. Do të qëndroj 5 minuta jashtë. Por në rast pësimit golit, pastaj do të zëvendësohet. Rikthehen loja, kanë mbetur me 4 lojtar veteranët.
Gjuan Bregu jashtë. Belisha. Ka shënuar Bregu, barazim 3-3. Sipas rregullorës tashmë Dervishaj futet në lojë pas pësimit golit 3-3. Barazohet gjithçka. Me 3. Belisha provon të gjuaj, por topi devijohet në anësore. Me 3 rezultati. Bregu ja ka marrë topin. Belisha me 3 rezultati, pjesa parë e gjysmëfinales. Universiteti Luiz Gurakuqi, veteranët e Vllaznisë. Bregu nuk arrin të zotëroj topin. E ka Dervishaj. Osja. Vetëm e top s'o pas lindi. Vetëm e top s'o pas lindi. Wat doen we dus is het? Ik stel het programma doen. Dat is wel jammer. Vazhdon rrëzohet 3-3, pjesa pare ndeshjes gjysmëfinale në mes Universitetit Luiz Gurakuqi dhe veteranëve të Vllaznisë. 2 gola Lumani, 1 Bregu për Universitetin,
autogoli i Jahiçit, Kurti dhe Doçi për veteranët e Vllaznisë. Kujtojmë që ekipi tjetër finalist është ekipi Shoqatës Renal Futbolli Shkodër që mundi me penalti ekipin e Spitalit, një ndeshje me shumë emocione. Përfundon pjesa e parë e ndeshjes 3-3 në mes Universitetit Luiz Gurakuqi dhe veteranëve të Vllaznisë.